Kurrë mos pini kafe nëse vuani nga këto probleme shëndetësore, dëgjojeni urgjent. Mos na keq kuptoni, ne jemi një konsumues i madh i kafes. E dime që është provuar shkencërisht se kafeja të zgjat jetën. Studime të ndryshme kanë treguar se kjo pije nuk shërben vetëm për të zgjuar nga gjumi, por ul gjithashtu edhe riskun e zhvillimit të problemeve nga komplikacione të ndryshme, siç janë demenca, sëmundjet e zemrës. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Kafeja përshpejton metabolizmin e të tjera, por në të njëjtën kohë studime sugjerojnë se duhet të shmangni kafen ose të paktën ta kufizoni atë nga dita juaj në raste të caktuara, për të shmangur këto probleme të shëndetit dhe efektet anësore, duke filluar nga ankthi deri te risku për zhvillimin e komplikacioneve të rënda të shëndetit. Nëse jeni një konsumues i kafes, duhet të tregojeni të kujdesshëm me sasinë e shtimit të saj. Në këto raste, kafeja mund të kthehet në një dëmtues të vërtet të shëndetit tuaj. Ndaj, tregoni më të vëmendshëm me pirjen e saj në përditshmërinë e recetave tuaja për të shmangur kështu efektet negative të konsumit të kafes në përditshmërinë tuaj. Nëse është shumë e nxehtë, mos e shtoni kafen në dietën tuaj ditore. Konsumi i pijeve super të nxehta, siç është për shembull edhe kafeja ose çaji, mund të shkaktojë probleme të rënda të shëndetit. Paralajmërojnë ekspertët e mjekësisë. Mendohet se temperatura dhe jo substanca e pijes është shkaku i problemeve të shëndetit të ezofagut, dhe një pirje e kafes më shumë se 65 gradë Celsius mund të jetë një ndikues i drejt për drejt i shëndetit tuaj dhe të krijojë gjithashtu komplikacione të rënda të shëndetit të përgjithshëm. Nëse jeni një person që vuani nga ankthi, urgjent duhet të hiqni dorë nga kafeja në përditshmërinë e dietave tuaja. Nëse ndjeheni pak si në ankth sapo pini kafe, duhet të fajsoni këtë të fundit. Kafeja ka një efekt stimulues të sistemit nervor, që shkakton gjithashtu lëshimin e hormonit kortizol të stresit. Në këtë rast, e përkeqëson edhe më shumë ankthin dhe problemet të gjumit te personat të cilët do vuajnë gjithashtu nga shkaqet e depresionit. Për të minimizuar influencën e kafes, përpiquni të mos e teproni me kafen në përditshmërinë e dietave tuaja dhe mos e pini kafen të paktën 6 orë përpara se të shkoni për të fjetur. Nëse jeni një person që vuani nga pagjumësia, hiqni urgjent dorë nga pirja e kafes në sasi të larta në mbrëmje. Kafeja mund të duket si një zgjidhje shumë e mirë nëse doni që të shmangni gjithashtu edhe problemet e një pagjumësie, por duhet të tregojeni të vëmendshëm dhe të kujdesshëm me pirjen e saj. Nëse nuk flini dot në mbrëmje, hiqni dorë nga kafeja të paktën 5 orë deri në 7 orë përpara se të shkoni për të fjetur. Është mundësia e vetme për t'i dhënë trupit tuaj edhe një zgjidhje mjaft të mirë kundër problemeve që sjell pagjumësia në përditshmërinë e recetave tuaja. Mos e pini kafen me stomakun bosh, pasi mund të sjellë efekte të dëmshme të shëndetit në mënyrë të pakthyeshme. Konsumi i kafes me stomakun bosh mund të ndikojë në përkeqësimin e niveleve tuaja të energjisë dhe të shkaktojë luhatje të plota të tij. Ndaj, nëse jeni një konsumues i kafes në këto situata, tregoni më të vëmendshëm me pirjen e saj. Kjo sepse në orët e para të zgjimit nivelet e hormonit të kortizolit pra stresit janë në kulmin e tyre, dhe kjo mund të shkaktojë gjithashtu edhe një rritje vërtet të madhe të niveleve të stresit në organizëm. Ndaj, në këto raste duhet të hiqni me patjetër dorën nga kafeja, pasi mund të sjellë ndikime të shëndetit tuaj negativ edhe mund të krijojë gjithashtu probleme të parikuperueshme të stomakut tuaj. Në këto raste, është e rëndësishme të flisni me mjekun specialist dhe të merrni gjithashtu një zgjidhje se si duhet të merrni në konsiderat edhe problemin tuaj dhe ta trajtoni ashtu siç trupi juaj ka një nevojë më të mirë specifike. Disa nuk mund të fillojnë në ditën e tyre pa pirë një filxhan kafe, dhe disa të tjerë konsumojnë atë në sasi tepër të mëdha. Nëse jeni një person që vuani shpesh nga shqetësime të ndryshme të kafeinës në trupin tuaj, tregoni më të kujdesshëm me pirjen e kafes në përditshmërinë e recetave tuaja, pasi mund të sjellë një sër efektesh negative për shëndetin e përgjithshëm.
Kafeja e tepërt në trupin tuaj mund t'ju sjellë dëmtime dhe t'ju bëjë të dëgjoni zëra që realisht nuk ekzistojnë. Sipas një studimi të Universitetit të Melbourne-it, kafeja është një lloj substance psikoaktive. Nëse pini më shumë se 5 filxhan kafe në ditë, do të filloni të dëgjoni zëra që realisht nuk ekzistojnë. Kafeja e tepërt mund të sjellë dëmtime të shëndetit tuaj të mëlçisë, ndaj tregohuni më të kujdesshëm me pirjen e sasive të saj ditore. Sipas një studimi të kryer nga National Institute of Diabetes and Digestive Kindness Disease në Shtetet e Bashkuara, dozat e vogla të kafeinës mund ta dëmtojnë në trupin tuaj. Mund të ndihmojnë gjithashtu në detoksifikim, por nëse e teproni vazhdimisht me pirjen e kafes në përditshmërinë e recetave tuaja, kafeja mund të sjellë dëme të vërteta të shëndetit dhe të mëlçisë suaj. Kafeja e tepërt mund të rrisë trysninë e gjakut. Studimi i kryer nga Carnegie Mellon University tregon se kafeja stimulon arrahjet e shumta të zemrës dhe mund të shkaktojë probleme me frymëmarrjen. Kafeja e tepërt mund t'ju bëjë që të ndiheni nervoz dhe të paarsyeshëm. Një frymëmarrje jo e mirë mund të pengojë transportimin e mirë të oksigjenit në tru, çka mund të dëmtojë procesin e vendimarrjes. Kafeja e tepërt mund të shkaktojë probleme të pagjumësisë. Kafeja mund të paksojë me 6 orë kohën e gjumit dhe duhen 24 orë që substancat të largohen përfundimisht nga sistemi juaj. Mos pini asnjëherë kafe përpara se të shkoni për të fjetur, pasi mund të sjellë ndikime të dobta në cilësinë tuaj të gjumit dhe mund të ndikojë gjithashtu në krijimin e problemeve të pagjumësisë. Kafeina e tepërt në trupin tuaj mund të nxjisë shfaqjen e osteoporozës. Sipas një studimi të Universitetit të Oregonit, kafeja nuk i bën mirë shëndetit tuaj të kockave, sidomos nëse pihet në sasi tepër të mëdha. Për të shmangur këtë rrezik, konsumatorët e mëdhenj të kafes duhet të marrin edhe vitaminën D në dietat e tyre ditore, për të shmangur kështu komplikacione në organizëm. Kafeja e tepërt do të nxjisë urinimin e shpeshtë. Kafeja mund të sjellë gjithashtu probleme me fshikëzën tuaj urinare, dhe mund t'ju bëjë që shpeshherë të vizitoni tualetin dhe të krijojë gjithashtu komplikacione të forta të organizmit tuaj në tërësi. Ekspertët tregojnë se pirja e tepërt e kafes në përditshmërinë e recetave tuaja mund të sjellë dhimbje të forta të kokës. Sipas American Heart Association, konsumatorët e mëdhenj të kafes duhet të tregohen më të kujdesshëm me sasinë e konsumuar të saj, pasi mund të nxjisë dhimbje koke, ankth, lodhje dhe probleme të tjera, siç është për shembull edhe depresioni. E dimë që kafeja është një nga pijet më të konsumuara në vendin tonë, por pirja e saj në sasi tepër të mëdha mund të nxjisë edhe një sër efektesh anësore të organizmit. Kafeja, si fillim, nëse pihet shumë shpesh, mund të reduktojë edhe bardhësinë e dhëmbëve tuaj. Kafeja dëmton smaltin, shtresën në sipërfaqen e ndërtimit të dhëmbëve, duke i dhënë atyre një ngjyrë më të verdhë. Një konsumues i rregullt i kafes mund të ketë vënë re këtë gjë tek vetja e tij, që shoqërohet gjithashtu edhe me ngjyrë të dobët të dhëmbëve të tij. Kafeja e tepërt dëmton procesin e mbajtjes së urinës. Urinimi është një akt i vullnetshëm, ndërsa ndjesia për të urinuar është e pavullnetshme. Një moment që fshikëza juaj është tepër aktive mund të sjellë gjithashtu ndikime të forta në organizmin tuaj. Nëse jeni një person dhe një konsumues i tepërt i kafes në përditshmërinë e recetave tuaja, tregohuni më të arsyeshëm me pirjen e saj, pasi pirja e tepërt e kafes mund të nxjisë edhe një problem me urinimin e tepërt. Kafeja e tepërt mund të shtojë pagjumësinë dhe të ulë gjithashtu aftësinë tuaj krijuese. Fjalët që thuhen lart e poshtë se kafeja shton pagjumësinë janë plotësisht të vërteta. Kafeja përmban kafeinë që sillet si një neurotransmetues që shton pagjumësinë. Nga ana tjetër, kafeja dhe ul aftësinë krijuese të përdoruesve të rregullt të saj. Pirja e kafes është e mirë për shëndetin për sa kohë. Nuk e teproni me sasinë që konsumoni. Nuk pini më shumë se 1 filxhan në ditë dhe mbi të gjitha, nuk e shoqëroni atë me ëmbëlsues të ndryshëm. Për të evituar këto komplikacione, tregohuni të vëmendshëm me sasinë e kafes që shtoni në përditshmërinë e recetave tuaja. Vëmendje, ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë.
të mos e zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.